Data 24 janar ishte dita, një ditë shumë e rëndësishme, dita ndërkombëtare e arsimit, një ditë për të folur dhe për të reflektuar mbi këtë fushë kaq të rëndësishme të shoqërisë. Pa arsim cilësor dhe gjithë përfshirës dhe të barabart, nuk mund të ketë sukses në kapërcimin e ciklit të varfërisë që po lë pas miliona fëmijë të rinj dhe të moshuar. Ne do diskutojmë më gjërësisht për këtë ditë me të ftuarën tonë në Skype, zonjën Mirela Karabina, ish-ministre arsimi. Kënaqësi të kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Atëherë, si po e gjen kjo ditë, le të themi, këto ditë, ditë të ftohta dimri, situatën me arsimin? Para disa ditësh, Ministri i Arsimit njoftoi që do të mbyllen shkollat për gjatë sa jave për 3 ditë për arsye të motit temperaturave të ftohta. Dhe është normale në fakt që në rastet e një ndryshimi të motit të menjëhershëm dhe të temperaturave shumë të ulta, mund të ndodhi që shkollat edhe mund të mbyllen. Por ajo që nuk është normale është që sistemi, si ka mundësi do me thënë që një sistemi të blokohet për arsye të mungesës së ngrohjes në shkolla. Më thënë, kjo është ajo që bën një problem tani. Temperaturat këto ditë në fakt në qytete kanë qenë të ftohta, por nuk kanë qenë aq sa që shkollat të mbyllen. Por mungesa e ngrohjes sigurisht e vështirëson këtë gjë. Tani kjo dëshmon një papërgjegjshmëri të strukturave përkatëse, të institucioneve arsimore, të cilat duhet që për periudhën e dimrit të merrin masa që në shkollat mos mungonte ngroja. Ne flasim sot për infrastrukturë digjitale, ndërkohë ne nuk kemi siguruar atë që është bazike, pra nevojat bazike të nxënësve në shkolla, që ato duhet të kenë ngrohje për gjatë periudhës së dimrit. A mund të bëhet mësim në të ftohtë? Dhe po në nxënësit shqiptar, jo vetëm këto që janë në sistem, por dhe ato që kanë mbaruar sistemin parauniversitar, në perceptimin e tyre, shkolla është një vend i cili nuk të ofron këto kushte. Pra në perceptimin e tyre do t'jetë gjithmonë klasa të ftohta, shkolla me mungesë ujë, sepse ne na doli dhe një tjetër problem që paskën shkollat, jo vetëm mungesa e ngrohjes, por edhe çështja e ujit. Pra në gjithë këto vite, edhe përpara kësaj qeveri, po me që flasim për një qeveri që është në vitin e 9 të saj, akoma ujë në shkolla nuk që ka siguruar. Pra, si duket janë akoma ato voljerët, apo si quhen këto, do të thënë që janë jashtë ambienteve të shkollës që nuk sigurojnë dhe ngrinë gjatë periudhës së dimrit. Dhe kjo është një tjetër, problem i cili faktikisht duhet ishte zgjidhur për institucionin shkollë, që është shumë e rëndësishëm që kemi një numër të madh fëmijësh në shkolla dhe që kalojnë aty gjysmën e ditës. Por a ka bërë tashmë nxori zbuluar edhe kjo? Në fakt, bëhet fjalë për disa vite, si që përmëndët dhe ju, 9 vite, por edhe më përpara, ashtë investuar në ato nive, a ka bërë hapa para, nga që ka qenë më përpara, infrastruktura shkollore, infrastruktura sepse ju po diskutoni, jo vetëm për grojnë, po diskutoni dhe për element të tjerë. A janë ndërtuar shkollat të reja, a jashtë përgjigjur, le themi, nevojës për të organizuar më mirë fëmijët në shkollat, në Shqipëri, në vënd, koordinim më të mirë, a ka? Kam parasysh të lëvizjet e popullësis, që kanë kryuar problemat të. Po, në fakt, ajo që bëmë për shtypje është që ka një munges transparence, ose shpesh herë ne disinformohemi. Sepse nëse dhe referohemi kronikave televizive, atë që ne, aty ku ne marim informacionin shpesh herë nga institucionet përkatëse, del që kemi ndërtim të shkollave të reja, investim në shkolla, po në fakt realiteti është krejt ndryshe. Pra, përderisa nuk sigurojmë ngrohjen dhe kemi dhe probleme me ujin, kjo të tregon që ne nevojat bazike të nxënësve akoma nuk i kemi plotësuar. Dhe pa diskutim që ka pasur buxhet, dhe të paktën për këtë që kemi ndjekur në këto vitet e fundit që 123 shkolla në zonën e Durrësit, Tiranës, aty ku u ndjem tepër tërmeti i 2019-s, domethënë janë dëmtuar shumë shkolla dhe ka pasur mbështetje nga Bashkimi Evropian, është planifikuar buxhet nga buxheti i shtetit dhe ne akoma këto shkolla nuk i kemi në sistem. Apo dhe në qytetin e Tiranës ku
janë shëmbur pothuajse të gjitha ato shkollat që kanë qenë ekzistuese dhe shumë pak prej tyre prej 3 vitesh tani mund të kemi filluar 1-2. Pra, gjendja është kjo. Nga njëra anë kemi një mos transparencë dhe shifër të saktë se çfarë ka ndodhur dhe sa është investuar në shkolla dhe nga ana tjetër ne kemi realitetin që është krejt ndryshe nga ajo që na paraqitet si nga pushteti qendror dhe nga pushteti vendor. Për shembull, në këtë ditë të ftohta ku është marrë një masë ekstreme, nuk është kollaj me dhënë urdhër me mbyll shkollat, që tregon dhe njëherë centralizimin e procesit, sepse nëse do ta kishim të decentralizuar, sigurisht jo të gjithë, por aty ku lejohet kjo gjë dhe krijon një situatë më të mirë, për shembull ne shkollat mund të ishin mbyllur në zona të caktuara, aty ku vërtet ka vështirësi në rrugë, por jo në ngrohje në shkolla. Jo, kjo nuk mund të pranohet sot në vitin e 9 qeverisës të dali ky si argument që mbyllen shkollat për arsye të ngrohjes. Dhe ajo që bën përshtypje, pra ajo që thash është mos transparenca e institucioneve që e kanë për detyrë dhe kanë përgjegjësi, është mungesa nga ana e pushtetit vendor. Pra, në Tiranë dhe në qytete të tjera, pushteti vendor duhet kishte dalë dhe duhet kishte informuar publikun që pse në shkolla mungon mbroja, sepse është direkt në varësi të tyre gjithçka që është në shkollë me infrastrukturën, me mirëmbajtjen, me ngrohjen, dhe nuk kemi asnjë informacion nga pushteti vendor që pse mungon mbroja në shkolla. Jetojmë në një kohë kur le të themi popullsia lëviz më shumëti nga fshati në qytet. A është kjo një sfidë gjithashtu për arsimin? Për arsimin para universitar, kam parasysh këtu. Le të themi, kjo lëvizje e popullsisë, a ka krijuar vështirësi për sistemin për t'ju përgjigjur me infrastrukturë, me këto kushte për të cilat ju po flisni? Po, lëvizja e lirë dhe pa kontroluar e popullsisë ka krijuar goxha probleme. Se ndërkohë që kemi në qytete, sidomos Tirana, ka një mbi popullim të klasave, pra të numrit të nxënësve në klasa, dhe nga ana tjetër kemi shkolla të zbrazura në zona të ndryshme dhe pastaj kemi dhe klasat kolektive që detyrohen që të mblidhen për arsye të mungesës së infrastrukturës apo dhe të largësisë, pra që ato ekzistojnë dhe do të ekzistojnë pra që kosa shumë banor jetojnë të shpërndarë dhe në zona të largëta, por kjo ka sjell pikërisht këtë mos barazim të shpërndarjes së nxënësve në shkolla. Kjo duhet kontrolluar dhe për shembull në qytetin e Tiranës, për arsye të kërkesës së prindërve për një shkollë më të mirë të fëmijëve të tyre, brenda në qytetin e Tiranës, bëhet në shkollat në qendër, shumë nga fëmijët nuk jetojnë në Tiranë, jetojnë në Laprak, jetojnë në Kamës dhe ato mundohen që t'i sjellin afër qendrës, duke pretenduar që shkollat në qendër janë më të mira se sa shkollat në zonat e tyre. Dhe kjo gjë për shembull duhet të kontrollohet dhe nuk duhet lejohet, sepse nëse ndodh kështu, atëherë ne nuk e kontrollojmë dot dhe shkolla do të ketë atë numrin që ne nuk po e realizojmë dot, do të thonë një numër të madh të nxënësve në klasa, që është një emet, është një minus në të gjithë procesin. Pasi numri i madh të nxënësve. Nga kjo lind automatikisht një pyetje. A kemi të bëjmë një arsim të barabartë në zonat ndryshme të qytetit apo në raport midis qytetit dhe fshatit? Mendoj që ka diferencë. Për aq kohë sa prindrit kërkojnë dhe vinë në Tiranë, pra detyrohen larg nga shtëpitë e tyre. Domethënë, shkollat jo më kot ndërtohen afër komuniteteve aty ku është ku janë nxënësit, sepse janë institucione fëmijësh. Mirë po, të marrësh dhe të largosh fëmijën nga zona ku jeton. Dhe ato kanë vështirësitë e veta, sepse ato marrin furgona, i sjellin në Tiranë, pra kjo tregon që prindrit nuk janë të kënaqur dhe tregon një pabarazi. Domethënë, i kushtohet vëmendje shkollave që janë më afër qendrave dhe janë lënë në arrest shkollat në fshatra. Në kronika të ndryshme televizive ne kemi parë në shkolla që në zona të ndryshme të vendit sigurisht ato jo vetëm që i mungon ngroja dhe ujë, por janë dhe një gjendje që
dhe për të miruar, për të qenë institucione shkolle, institucione edukimi. Kështë pa diskutim që ka pabarazi. Edhe me mësuesit që janë aty, por edhe me kushtet që ofrojnë në zona të ndryshme. Dhe këtë e dëshmon ajo që ka ndodhur, pra edhe në zona të ndryshme, në shkolla të ndryshme në fshatra, ato mundohen të largohen. Ju e dini që para 2 vitesh nuk ishte ndodhur ndonjëherë, viti shkollor fillon me mbylljen e 155 shkollave, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Pa diskutim ka disa faktor, sepse është ul numri I lindjeve, kemi emigrimin, largimin e familjeve jashtë vendit edhe jo vetëm për kushtet ekonomike, por edhe për një arsimim të mirë të fëmijëve të tyre, plus që kemi dhe shkollat që nuk I plotësojnë ato pritshmëri që kanë prindërit dhe detyrohen të zbresin në zonat urbane, sepse a kemi sot nuk ofrohet ai shërbim cilësor. A kemi sot të dhëna sa I përket për masave të këtij fenomeni, le të themi largimit të fëmijëve nga shkolla, kryesisht shkollat parauniversitare, pra, 8-vjeçare, 9-vjeçare? No. Shkoj, në çdo vit ne shikojmë uljen ndjeshëm të numrit të nxënësve në arsimin parauniversitar. Dhe një pjesë e tyre thash është pikërisht largohen për një arsimim më të mirë dhe kjo shifër në fakt është në rritje të fëmijëve jo vetëm pasi mbarojnë shkollën e mesme, por ka filluar tani që dhe studimet e arsimit të mesëm të lartë, një pjesë, të cilët I kanë dhe mundësinë, kanë preferuar të ndjekin jashtë. Dhe kjo duket në rënien e numrit të... Ka shifra. Ai numri I nxënësve në sistemin parauniversitar ka rënë me dhjetra. Dhe nëse krahasojmë pastaj me, do të thonë, I referohemi shpesh herë 1991-shit, sigurisht ka një rënje të ndjeshme. Dhe nga viti në vit kemi rënje të numrit të rinjve. 100.000, do të thonë para 2 vitesh I kanë nxjerrë këto organizata të cilat merren me studiojnë problemet e arsimit dhe kanë verifikuar që kemi një largim masiv të rinjve për një arsim më të mirë jashtë vendit. E qartë. Nga ana tjetër, unë duhet ndalem tek mësuesit. Mësuesit cilët janë, le të themi, aktori kryesor në kujdesin që duhet tregojnë ndaj fëmijëve, gjithashtu edhe si person I cili ka nevojë të ndihmohet, mbështetet nga ana institucioneve shtetërore. Sa të mbështetur janë mësuesit në misionin e tyre? Ashtu si dhe ju e thatë, mësuesi është aktori kryesor dhe ai është promotori dhe ai luan një rol shumë të rëndësishëm në mësimdhënie dhe në të nxënët, pra në formimin e fëmijëve. Në fakt, mësuesi është I shpërfillur, ai nuk është pjesë e vendimarrjeve, pra nuk merr pjesë në asgjë që I vjen shkollës, si në kurrikulën, si në ndryshimet që ndodhin, si në ndalesat që ka gjatë vitit për mbylljen e shkollës, si në nismat që merren për gjatë vitit, dhe në fakt kur ti e shpërfill mësuesin, sigurisht ai nuk e shikon më atë përgjegjësinë që ka për shumë nisma që merr Ministria e Arsimit, që në fakt Ministria e Arsimit nuk merr nisma, Ministria e Arsimit harton strategji, nismat mund t'ia lejë dhe shkollave, mund t'ia lejë komuniteteve të tjera. Mësuesi është I pra nuk merr pjesë në vendimarrje, dhe tjetra është që mësuesi nuk është huar për punën e tij. Nëse I referohemi përqindjeve të rritjes së pagës së mësuesve për gjatë 9 viteve, është shumë pak. Më tepër kemi një propagandë dhe lloj politike se sa mbështetje të mësuesit. E qartë, po nga ana tjetër, mësuesit ndoshta janë të paktat profesionet si dhe po rritet rroga. Dhe ka një, le të themi, ka një diferencë me profesionet tjera të administratës publike. A e shikoni këtë si një, le të themi, përparësi që I jep qeveria këtij profesioni? Nuk e dëgjova, do me thënë, ka rritje të pagës krahasuar me profesionet e tjera? Po, me profesionet e tjera që punojnë administratë. Mësuesit po rritet rroga. Mësuesit Shika. Dhe punojësit social në shkolla, gjithashtu. Profesion tjetër që po profiton. Po, pra, po, rroga e mësuesit në fakt, nuk duhet jetë ai sa është, ajo nuk është një rrogë dinjitoze, mësuesi me rrogën që ka dhe me vështirësitë e punës, ai nuk është I qetë sepse nuk siguron
një jetesë të mirë për familjen e tij. Pra rroga e mësuesit është mësuesi është I papaguar, pasi profesioni është tet I vështirë. Por mësuesi jo vetëm që është I papaguar, por mësuesi edhe paguan vetë për procesin mësimor. Në përgjatë pandemisë mësuesit jo vetëm që nuk u mbështetën me infrastrukturën digjitale, por ato dhe harxhuan nga paga e tyre për të prodhuar video dhe për të siguruar mësimdhënien online. Dhe jo vetëm që nuk u mbështetën, por atyre përgjatë pandemisë I është ulur dhe paga për arsye se ishte llogaritur që për aq kohë sa ato bënë mësimin online nuk kishin klasat kujdestari. Dhe mësuesi duhet të ketë një pagë më të lartë. Nuk e di ta krahasoj me profesionet e tjera, po vështirësia e tyre është shumë e madhe. Kontrata kolektive për mësuesit, për këtë kategori kaq të rëndësishme, çfarë po ndodh sot? A I kemi kontratën kolektive? Në fakt, ka qenë kjo kontratë, me të drejtën për këtë gjë, nuk jam shumë e qartë tani, por di që sindikata, më thënë, kjo organizëm që duhet funksionoj, për mua është inexistent, për diri sa ne të flasim për mësuesit që ka kaq probleme, nuk shikojmë asnjëherë që të ngrihen këto dhe të ballafaqohen me pushtetin. Para pak ditësh, ju e dini që në shkolla nuk ka, mungon një dokument zyrtar që është regjistri. Dhe ka pasur një njoftim nga sindikata për një paralajmërim, do më thënë një grev të shkurtër, dhe pastaj është tërhequr sindikata pasi ka hyrë në bashkëbisedim me Ministrinë e Arsimit. Pse po mungon regjistri? Cila është arsye? Askush nuk e thotë. Nga Ministria e Arsimit nuk kemi asnjë shpjegim apo asnjë arsye që pse regjistri mungon. Në fakt në këtë ditë ka filluar të shpërndahen regjistrat, por edhe kjo selektive akoma pra nuk është në mënyrë masive në gjitha shkollat dhe akoma ne nuk e kuptojmë që si mund të mungojë një dokument zyrtar I cili është shumë I rëndësishëm. Të dhënat aty kanë një rëndësi të veçantë, sepse jo vetëm dëshmojnë zhvillimin e procesit mësimor, po është edhe pjesa e frekuentimit të nxënësve, I cili është një element tetë I rëndësishëm. Pasi ne kontrollojmë se sa është pjesëmarrja dhe sa nxënës marrin pjesë në procesin mësimor. E qartë. Kjo mungesa e regjistrit ka dy aspekte, apo ato që kanë bërë të mundur që ne të jemi në situatë tani. Është keq menaxhim nga Ministria e Arsimit, e cila edhe sot ke shpjegime për një dokument zyrtar që I përket gjithë procesit mësimor, dhe nga ana tjetër, pse jo, mund të kemi proces korruptiv, për aq kohë sa, me sa duket, nuk është bërë tenderi, pasi kjo është një fenomen që përsëritet çdo vit. Mungojnë dëftesat, asnjëherë s'vin në kohë. Mungojnë regjistrat, asnjëherë s'vin në kohë, dhe në komunitetet e mësuesisë, gjithmonë është diskutuar që kemi të bëjmë me tenderat të cilat bëhen me vonesë dhe gjithçka është e vonuar. Kështu që edhe në këtë rast mendojmë që kemi të bëjmë një proces të tillë.